Shumë po jekum. E kam vllain të smut, e kam kolic, e kam vllain nuk din kur gjës ajo lec ashtu i smut. Po jekum për barna, po jekum për me hangër, po jekum kitë shpi me rrugullu, po m'pik shpia. Por për pos pamundësisë dhe kushteve të vështira, Sadia ka shpresë se një ditë do të gjej shërim për vllain. E mban shpirtin gjallë me shpresë se një ditë dikush ta kujtoj dhe thot se do del e ta ndihmoj atë në zhmedinin dhe bukurin. Ata vetë nuk mund të ja dalin më. Përshëndetje shikues të nderuar. Jem në lagjën Kodra të Rimave, pikërisht tek familja e Nexhmedin Hajrizit. Javën e kaluar ne prej këtu ju kemi sjell një rrëfim ku ka qenë shumë emocional për gjithë juve që keni parë, po edhe për neve, do thotë që tash një vit e gjysmë vizitojmë familje, ka qenë njëri ndër rastet më të rënda. Ne falenderojmë gjithë bashkëdhëtarët dhe gjithë juve bamirës të cilët u mobilizuat dhe gjatë javës e keni lehtësu gjendjen e familjes, qoftë me të holla për analizat cilat ju duhen t'i kry familja, qoftë edhe për karrocën e cila do t'ja lehtësoj sa do pak lëvizjen zotrit në Nexhmedin. Ne tani këtu e kemë edhe karrocën ku do t'ja dërgojmë edhe zotrit në Nexhmedin dhe motrës së saj dhe do të shohim prej afër, do thotë se sa do t'jetë më lehtë për ta me këtë karrocë të re. Vlen të falenderohet bashkëdhëtari e cila karrocën e ka dhuru, është një bashkëdhëtar joni në Amerikë. E falenderojmë shumë, po ashtu edhe njërin nga bashkëdhëtarët në Evropë i cili ka dhuru shumën prej 55 euro për familjen për analizat. Përshëndetje, Nja Sadije, si e ne ajni mirë? Që mirë, falenderit. Ne javën e kaluar kemi qenë këtu, kemi pas gjendje në ranë edhe pas publikimit të reportazhës, janë mobilizuar njerëz edhe kanë ofruar këtë karrocë, është prej Amerikës, një bashkëdhëtar që ka shprehë gatishmëri mi u ndihmu për karrocën, edhe një bashkëdhëtar tjetër që i ka shprehë gatishmëri për mjetet me të cilat do të mund ju edhe të bëni analizat për vllain. Faleminderit shumë, Allah ju shpërblet, Zoti ju ruaj. Çaj që menon për vllain temin, Allah i një moftë. Se shumë e kam këtë vllain të smut shumë. S'po di mo që shmi u thonë që e kam smut këtë vllain. Apo më vim për analiza, për që sot mas parit e mjeku e kom pas. Një njeri mi ka pru për dilën, mi ka pru 50 euro dhe 25 kila mil. Te ju e kish marrë numërin. Faleminderit për juve shumë. Allah ju shpërblet, Allah ju shpërblet. Në motrat man. Jem kadone. Që se mojnë? Allah ju shpërblet. Qaj që ka menu për vllain temin, Allah e rujt e shpërbleft, o Allah me të natë mirat. Mas pari juve, tani ata që kanë menu për vllain tem. Se ju mas pari më keni një muë. Ju për sepri më keni një muë, zi që shmi ju pali me ndëru në juve. Mirëmbrëma të nderuar shikues të Radio Televizionit Publik të Kosovës dhe emisionit Ndihmo Edhe Ti. Sonte në kuadër të këtij takimi ne do të flasim për pasojat e varfërisë në familjet kosovare, ndërsa në kuadër të reportazhit të emisionit ne sonte sjellim një familje tjetër kosovare që jeton në kushte skajshmërisht të vështira sociale dhe ekonomike. Familja Sulejmani jeton në kryeqytet, respektivisht në lagjën Kodra e Trimave, me 4 fëmijë dhe merr asistencë sociale prej 100 eurove. Ata jetojnë në një shtëpi gati të rënuar, ndërsa tani e ndjekim bashkërisht rrëfimin e tyre, ndërsa gjithë ju miq të mi, nga këto momente mund të kontribuoni përmes numrit të xhirollogarisë për këtë familje.
Pak kilometra nga qendra e Prishtinës, një ndalesë e vogël këtu të përballë me problem të madh strehimi dhe shëndeti. Jemi në njërën nga zonat periferike të kryeqytetit, në kodrën e Trimave. Në këtë lagje, problemet për strehim nuk kanë të sosur. 4 fëmijët e kësaj familje kanë të sigurt për të ngrënë vetëm një vakt në drekë. Familja 6 anëtarëshe merr një ndihmë sociale prej 100 eurosh, e cila her pas here edhe i ndërpritet pa i dhënë asnjë arsye. Unë po tregoj 6 anëtar jam. Me një ndihmë sociale jetoj, 3 fëmijë kam shkollë të mesme, në klasë 11. Që të shpi që të jetoj, vetë e patë, që është. Para me në tash me 100 euro mund është vetë i 6. Ku janë senet, ku janë smujat, ku janë ato. Edhe plus edhe jam në rrezik për i shpis. Ka shemet është e patë vetë. Me konë shteti që është duhet me konë punë nëne, djalje, gruje. Që unë nuk i marrë kështu si i dhim në shtetit, po si jam jaftë për punë, po, si jam jaftë për punë. Se me konë jaftë të ne punoj. Mu këshi jam një mëjnë më shumë ti. Se i kam jashtë këshin. Për bajram, me senet këshi i blej drutë. I blej mijë dhe në ma vetë mi blejnë ata. Ku e tesha, ku e këpuca, ku e heja. Fëmija mi nuk din qka është me shku vetë me javon parët, me shku me ble semën. Po veç kështë i bjenë, senet pej Hollande si me bjenë, pej Suedis, që i kom këshin në Gjermani. Nuk ka, veç na i dosti jemi shembull. Gjithë kush i ka të lashet e veta, po apet, i dhem zemra. Se nuk me jo po bashkë, njëri që ka lypë s'munet, po parënëmi. Po mas rëziku jam në shpe. Shpia ishe vjetër të shemish. As armatur s'ka veç një pastrona i baskimi eshtrit. Se s'ka. Edhe kolmi u qëku që e pe, u dollë piguaj ato. Vuajtjet janë pa fund edhe për zonjën e shtëpisë, por asaj duhet të jetoj. Edhe zonja e shtëpisë do të kishte dashur një jetë normale, si të gjithë të tjerët, por për të kjo duket se është e pamundur. Për fat të keq, Kosova ka një gjendje të vështirë sociale, ku më të drejtë njohës të këtyre rrethanave ekonomike dhe sociale e quajnë si situatë të trazirave të mundshme sociale dhe shfaqjes dukurive të ndryshme negative në familje. Për të diskutuar mbi pasojat e varfrisë dhe dukurive të tjera negative që mund të shfaqen në familjet kosovare, sonte në studion e emisionit Ndihmo Edhe Ti e kemi të ftuar profesorin universitar, sociologun, Dr. Fadil Maloko. Mirë se erdhën në studion tonë. Faleminderit që je këtu, profesor. Mirë se vjen. Bashkë e pam një rast të vështirë social, një familje 4 anëtarësh që jeton me vetëm ndihmën sociale që merr nga shteti i Kosovës, respektivisht qeveria e vendit, në anën tjetër problemet shoqërore që mund, në fakt problemet negative që mund të shfaqen në një familje me gjendje të vështirë sociale janë të shumta, megjithatë në aspektin sociologjik, si e shihni ju këtë, çfarë pëson një familje nga varfria? Jo vetëm familja, por unë mendoj edhe institucione tjera, edhe pjesë tjera të shoqërisë janë në procesin e ashtu quajtur proces të tranzicionit, i cili në fakt ka të bëj me ndryshimin
jo vetëm mënyrën e jetesës, por edhe mënyrën e qasjes, mënyrën e emancipimit, mënyrën e zhvillimit e kështu me radhë. Në këtë kontekst, me që jemi në një shoqëri e cila është në proces të tranzicionit, edhe familja si institucion është e natyrshme, është e logjikshme, është e kuptueshme që është duke pësuar ndryshime nga më të ndryshmet. Kur gjithë kësaj i shtohet edhe, domethënë, ajo mangësia, apo si të themi terreni apo rrafshi social ku shoqëria edhe institucionet shoqërore në farë mënyrë nuk e kanë atë përkujdesin në masë të duhur, atëherë shfaqen këto probleme. Mos harrojmë se Kosova në këtë proces është dikun me papunësi, dikun mbi 60%. Këto janë dhona të cilat i kanë dhënë institucionet relevante, edhe ato shtetërore, po edhe ato të jashtme. Pastaj kem një varfëri e cila është mjaft e theksuar, me thonë drejtën, me studimet të cilat i kem bë me shoqatën e sociologëve të Kosovës, ku jam edhe si kryetar momental, ka dalë që pjesa apo grupimi apo shtresa që është më e kërcënuar është dikun 27 deri në 28%. Që do të thotë se kjo kategori jeton, apo të themi më mirë me thonë, mbjeton me 80% brenda ditë. Edhe kjo është një shaj që shoqëria... Varfëri ekstreme. Po, varfëri ekstreme. Kjo nënkupton që shoqëria është e pabalancuar dhe fojnë për këtë me siguri duhet me adresu të institucionet cilat në fakt nuk janë fort të interesume, ndoshta edhe për fojnë që Kosova ka probleme natyrës politike, këto problemet me të cilat po ballafaqohemi dhe disi janë të marginalizume këto temat sociale dhe kjo pastaj po prodhon një lloj frustrimi, një lloj marginalizimi të familjeve të ndryshme të cilat kanë probleme ekzistenciale. Që në një masë është vërejt, për shembull, me largimin e shumë kosovarëve, familjeve kosovare nga Kosova vitet e fundit. Ashtu është, edhe kjo unë kujtoj, bile kam bërë dhe një shkrim, kujtoj që kjo është një paralajmërim shumë i kopshëm për Kosovën, me që tash të shpallë pavarësia, po ndërtohen institucionet, janë në proces të rindërtimit edhe në momentin e parë kur ti Petrasi trit në bazë të analizave dhe studimet që kanë bërë ata, pa një pa dy mendojnë me dalë jashtë. Dhe kjo për mua është mjaft shqetësuese. Do duhet gjithashtu institucionet të parandalojnë këto trende për shkak se shtrohet pyetja Kosova askuj si territori nuk i vjen nëse nuk ka njerëz brenda. Mos harrojmë vitin 2015 ndoshta që ka qenë fluksi më i madh dikun deri 100.000 njerëz bile në formë shakaje me kolegë, po edhe publikisht e kam thonë se ato premtimet e politikanëve që kanë qenë 100.000 dhe 120.000 me i punësu, unë se në shaka thëshja që faktikisht është përmbush premtimi për shkak se 100.000 u larguan nga Kosova. Edhe problemi për mua është që në fakt ne nuk kem projekte afat shkurta, afat mesme dhe afat gjata prej institucione, pikërisht të mënej tek Ministria e Mirëqenies, e cila mendoj që e ka kompetencë pra këtë punën e statusit social të njerëzve edhe qytetarët të Kosovës. Edhe unë nuk kam vërejt që ka projekte as ideore, po as projekte cilat në fakt e ushqejnë atë korpen ekzistenciale të qytetarëve të Kosovës në mënyrë që bile këta të kenë mundësi të abojnë reprodukimin e thjeshtë. Mos flasim për reprodukimin e zgjeruar, i cili është një koncept i cili ja vlen të diskutohet kur institucionet shtetërore konsolidohen edhe kanë oferta shumë më solide për me fillu pastaj edhe ky emancipimi politik. Vazhdimisht institucionet tona thirrën mbrapa tranzicionit,
por që realisht është i tez gjatur dhe në një formë ishte dashur mos me qenë më ky një lloj mbështetje për ta. Është koha që institucionet vendore në aspektin social të mendojnë në mënyrë pak më të thellë në afat gjatë dhe jo të marrin vendime që ndodh zakonisht herë për herë. Shiko, unë mendoj që institucionet tona shtetërore së do duhet ta kenë një paraprojekt i cili do ta skanon të gjendjen. Edhe do të identifikon të shtresat apo të kategoritë cilat janë problematike. Ne themi që dikun 27 dhe 30% të shtresave të shoqërisë janë në kërcënim, dhe me thonë, egzistencial. Mirë po, këto nuk e kanë bo institucionet tona shtetërore, e kanë bo UNDP-ja, e kanë bo institucionet e Euleksit e kështu me radhës, për shkak se ata duhen me pas një pasqyrje cila në fakt aty ne i tregon trendin se ka ashtu shkuar Kosova. Natyrisht duke i përjashtuar këto problemet cilat i ka problemet politike dhe këto janë shqetësuese dhe për to 20 vite ne nuk kemi po akoma ndonjë projekt konkret se çfarë duhet bëjmë matutje dhe ta identifikojmë. Nuk kem as analizë nivelit kombëtar me pa se shoqëria kosovare cilat janë ato shtresat cilat në fakt e krijojnë kontradiktin edhe sa mund të plotësojnë njëra me tjetrën. Nuk kem, domethënë, nivel kombëtar analiza dhe studime të adekuate dhe kredibile cilat garantojnë edhe këto masat preventive cilat duhet i marrin institucionet shtetërore për shkak se me e zbut këtë papunësi. Bile, unë mendoj që kjo ka me qenë mjaft problematike në periudhën që po him në momentin kur i marginalizojmë këto problemet natyres politike. Edhe njerëzit faktikisht unë këtu shoh tash në vjekes me thonë, por shoh një manipulim të politikës duke dashur të msheh dobësitë e veta në vendimarrjet cilat i ka bërë deri tash edhe pasojat po shihen në terrenin social, të cilat akoma nuk po arrin me dalë si agjend edhe si probleme në fokus, në mënyrë pastaj me marrë masat preventive për me i zhvendos prej vëmendjes së qytetarëve. Kur jemi tek këto dukuri negative, dhuna në familje është e pranishme, sjellje devijante, braktisja e shkollimit dhe martesat e hershme. Janë disa prej dukurive negative që shfaqen veçanti tek familjet me nevoja të mëdha për aspektin material dhe jetesës më të mirë. Besoj që ka dhe dukuri tjera negative që shfaqen, megjithatë unë kam potencu disa që janë evidente dhe diskutohen shpesh në shoqëri. Dakord, unë e thash në fillim që duke qenë pra në një periudhë të tranzicionit, në një proces të tranzicionit nënkupton një proces të vetëkërkimit të identiteteve të reja. Edhe familja është në këtë telashën e këtij procesit vetëkërkimit të këtij identitetit të ri, apo të themi përshtatjes me rrethonat ekonomike, politike kështu me radhë. Është përkeqardhje, por prapë po më duhet me e pëndëso, nuk ka analiza nivelit kombëtar të cilat në fakt e dëshmojnë këtë të rrugtim se ka është duke shkuar familja kosovare. Cilat janë pasojat të vezat e rinë, profesor? Natyrisht. Ne, si shoqëri, jem duke ballafaqur, jem të vërshur faktikisht me lloj ndikimesh edhe sjelljes siç përmend edhe ti, sjellje të cilat janë të natyrës devijante, po natyrisht ka edhe sjellje të cilat janë sjellje fisnike, të cilat ani pse nuk janë kompatibile me zhvillimin edhe me nivelin tonë të emancipimit, prapse prap ato ndikojnë. Fjala është për këtë vërshimin e këtyre sjelljes devijante, të cilat po vinë edhe të cilat nuk kanë kontrol edhe nuk ka menaxhim as nga institucionet, por nuk ka as pak a shumë. Kjo për mendimin tim është lënë tek shoqëritë civile, të cilat përveç identifikimit që bëjnë nuk mund të marrin masa adekuate për me i shërua këto. Edhe familjet në këtë rast janë pa mundësi për të... Këto sjellje reflektojnë edhe në familje. Tash kemi një paradoks për shembull. Me krahasu me para luftën. Për shembull, ne mbajmë mend para lufte një kryefamiljare punonte ndërkaq u mundsonte një reprodukim i thjesht i gjithë anëtarëve të tjerë. Ishte një solidaritet shumë më i theksuar. Tashti, absurdi është ky. Për shembull, nëse një familje 5 anëtarësh, 3 punojnë, prapë nuk janë të kënaqur, nuk
nuk janë të kënaqur me statusin social që kanë në shoqëri, nuk janë të kënaqur as me mirëqenien cilën e kanë, edhe kjo pastaj sjell probleme. Këtij këndvështrimi mjashtu tash edhe një atë procesin e individualizmit që secili antar i familjes kërkon me pas një lloj prestigji në shoqërinë, pa mundësi për me pas këtë prestigj apo për me ushtru këtë prestigj ashtu qysh ai apo ajo e percepton, pasojat sillen edhe problemet sillen familje dhe vjen deri te një frustrim. Kështu që tash kemë probleme të natyra të ndryshme ku për mendimin tim mas shumë të vujnë fëmijët, për shkak se përkujdesja nuk është qysh ishte përpara, mungesë të institucione të ndryshme edukative arsimore, përkujdesjes e kështu me radhë. Kështu që fëmijët, sidomos adoleshent që kam vrejt në studimet që i kem bërë me student në shoqatës sociologe, kam hetuar dhe kam kuptuar që adoleshent mas shumë të janë të atakuar. Edhe prej atuit, si të themi në thojza kështu, prodhohen këto sjellje deviante edhe të përdorimit drogës, edhe të alkoolit, edhe të duhanit, edhe të ashtësfonit, edhe këtij fenomenit të prostitucionit që është shumë, nuk po them që është alarmues, por shumë i rëndësishëm për të theksuar në mënyrë preventive, në mënyrë që institucionet të marrin, për shkak se indiferenca e institucioneve ka me sjell zgjerimin e këtyre fenomeneve. Nga kjo që po dëgjoj, po kuptoj që vitet e ardhshme nuk pritet me ndryshu ky trend negativ, apo? Unë nuk besoj, për shkak se në agjendë politika ka tema edhe probleme të cilat janë të interesit kombëtar, kuptoj edhe shtetënor, edhe kjo pastaj i marginalizon këto problemet ekzistenciale. Edhe unë e frikojm që në bazë të këtij frustrimi që është të arrit, mund të ketë edhe pasoja sociale, por politika po din mirë me menaxhu këtu. Edhe kur ka probleme të kësaj natyre, ata e hapin një korridor të vogël, sikur se ishte në vitin 2015 që trit domethënë alarmua krejt opinioni, kur trit filluan me dal jashtë përmes kanaleve të ndryshme ilegale për me mbrrin në Evropë, edhe kjo në farë mënyre e bleti, si të themi, kohën nga una e politikës, por në faza afatgjate ne i ekspozojmë një rreziku shumë të madh edhe të zbrazjes Kosovës me popullsi, por njëkohësisht edhe të kërcënimeve serioze të cilat mund vinë si pasojë këtyre fenomeneve dhe këtyre sjelljeve deviante që janë evidente padyshim në shoqërinë kosovare. Pas luftës në Kosovë ka pasur jashtëzakonisht shumë fonde edhe për familjet e varfra. Në veçanti janë pjesa mërgatës që vazhdimisht kanë qenë pranë qytetarëve që jetojnë kushte të vështira në Kosovë. Megjithatë, situata vit pas viti duket që nuk zbutet. Sa ka ndikuar ky element që institucionet vendore në një formë me u distancu nga kjo fushë dhe problematik? Për me ilustru këtë që po thua, me marrë një shembull të thjeshtë. Për shembull, në sferën edukative thuhet, fëmijën nuk duhet me mësu, si është ajo, fëmijën nuk duhet me mësu me ja jap ushqimin futere, por duhet me mësu me nxon peshkun. Edhe kjo ndihma që vjen prej jashtëni, pa marrë parasysh që unë mendoj që kjo në një fazë tjetër të ardhshme do të reduktohet, për shkak se ne po vërejmë që trendi i solidaritetit nuk është më i para luftës. Edhe jo vetëm që nuk është, por njerëzit që janë këtu në farë mënyre, këto familjet në margjina, po themi që janë të kërcënuar seriozisht në sferën sociale, janë ose duhet ndërmarrë diçka shteti, ose ky solidariteti dhe kjo mënyra e përkujdesjes së familje përkundër kësaj që ju institucionet tjera edhe shoqëria civile, sidomos ka shoqata mjaft që mirren me këto problematika, nuk besoj që mund të jenë një terapi adekuate për me e mbajt gjallë, themi, këtë farë kohezionin social në shoqërinë kosovare. Për shkak se ne se ne po jetojmë në kapitalizëm, në lloj kapitalizmit çroditën që
unë kam identifiku si kapitalizm grabitçar, ku pushteti shfrytëzohet për të krijuar monopol, për të krijuar pasuni, edhe shtresat e gjëra periferike apo periferia cila nuk ka qasje në këto monopole cilat i ushtron politika, ata mbesin si tillë të marginalizuar, të kërcënuar, të frustruar, edhe mbesin problematik. Kështu që unë mendoj që nëse nuk ndërmarren institucionet shtetërore, e nuk i marrin këto skanimet që i bojnë shoqëria civile sidomos. Solidariteti që vjen prej jashtme jam shumë pesimist që mund bojnë diçka në kontekstin e rehabilitimit, themi, apo të themi mirëmbajtjes së këtyre institucioneve të familjes. Profesor, faleminderit shumë që ndave opinionin tonë për këtë temë. Ishte me të vërtet kënaqësi. Kënaqësia është e imja, faleminderit edhe juve. Që miqtë të dashur, juve ju mbetet që edhe më tej të kontriboni për familjen Sulejmani dhe familjet të tjera që javë pas jave i keni parë përmes emisionit Ndihmo Edhe Ti dhe radio televizionit publik të Kosovës. Ne shihemi javën që vjen. Natën e mirë.